Mirë me dita, faleminderit me që... Ditën kur Edi Rama i sfidoj të gjithë nga Shëngjini duke deklaruar se o të bëndë një reformë zgjedhore duke shmangur Komision Dypalësh, e gjithë vëmëndje politike u këthyë të kjo qështja. PS akuzon opozitën për blokim, ndërsa e njëta akuz i kthehet pas nga të gjitha pjesët e opozitës. Por pse nuk po funksionon Komisioni Reformës Zgjedhore? Ai u ngrit që në vitin 2021, por nuk e doli të prodhojë ndonjë rezultat. Afati ju zgjat në shtator me 6 muaj të tjerë, por asnjë mbledhje nuk u thirr gjatë kësaj periudhe. ABC News pyeti kryetaren e kuvendit se pse ky komision nuk mblidhej. Por zonja Nikolla na tha se përgjigjen duhet ta kërkonim tek Damian Gjiknuri dhe Enkeli Dalibeaj. Reforma zgjedhore është një prioritet. Këtë thirrje do të bëj grupeve parlamentare dhe në fjalën time në fillim të këtij sesioni. Por për këtë nuk mjafton vullneti, por angazhimi konkret i Komisionit të Reformës. Prandaj do të sugjeroja që këtë pyetje t'u drejtoni bashkëkryetarëve të komisionit. Edhe pse një pjesë e opozitës e konteston, bashkëkryetari i Reformës Zgjedhore është Enkelid Alibeaj. Ai pranon për ABC News se deri më tani nuk ka kërkuar asnjëherë mbledhjen e këtij komisioni dhe është mjaftuar vetëm me depozitimin e disa propozimeve ligjore. Ju e kuptoni, besoj, se depozitimi është akti juridik shumë domethënë se sa kërkesa formale për mbledhje komisioni. Unë jam gati dhe jam në pritje. Gjithashtu ju bëjmë dije se Partia Demokratike është e hapur që edhe palët e tjera në ushtrim të drejtave të tyre si antar komisioni të sjellin propozimet e tyre për të pasuruar draft ligjin ton. Në emër të majorancës, edhe Damian Gjiknuri i tha ABC News se pret një telefonat nga Alibeaj për ta mbledhur komisionin. Patjetër që do të mblidhet, kur ta kërkoj edhe bashkëkryetari opozitës, besoj shpejt. Me dyshimin se mos dy kolegët nuk e kanë numrin e telefonit njëri tjetrit, ABC News e kontaktoi prapë Alibeajin për ta vënë dijeni se Gjiknuri po e priste dhe e pyeti drejt për drejt: apo kërkon një mbledhje komisioni? Jam gati për çdo gjë. Deri më tani kur kanë kaluar mjaft orë nga këto përgjigje, kemi kuptuar se të dyja palët, pavarësisht zotimit për të bërë çdo gjë, në fakt nuk bëjnë asgjë. Asnjëri nuk e hedh gurin e parë. Ata që ankohen më shumë, struken më shumë. Do të mjaftonte thjesht që një nga dy bashkëkryetarët turej në tryezat të priste, duke grisur kështu maskën e hipokrizisë kundërshtarit. Por maska duket se bën punë edhe për ca, derisa faktori kohë t'ia gris më të dobtit. Pra ABC News nga Kuvendi i Shqipërisë, Esion Ankonomi.